Jeni me lajmet qëndrore në Tribuna Channel, me ju sonte Aurora Magjaraj. Ndërruar shikues, mirë mbrëma, jeni me edicionin e lajmeve qëndrore në Tribuna Channel. Fillimisht ju njojme titujt kryesor të këti edicioni. Udhëhecësit e kujtojnë 27 vjetorin e deklaratës së kushtetutës. Qytetarët mesazh partive politike për formimin e qeverisë. Drejtoria komunale merr masa ndaj sigurisë ushqimore. Policia tregon masat që janë marrë për pushuesit kosovar gjatë stinës verore. Sot janë bërë 27 vjetë që nga deklarata e kushtetutës të Kosovës. Me këtë rast, këtë datë e kam përkujtuar aktorët politik në vend. Ata miratimin e deklaratës të kushtetutës e vlerësuan lartë, duke thënë se kjo deklarat ka qenë gur themeli kryesor për shtetësin e Kosovës. Dykorriku i vitit 1990 ishte momenti kur delegatët e kuvendit atëhershëm të Kosovës miratuan deklaratën e kushtetutës të Kosovës. Madje kjo njihet si akti më i madh juridik dhe politik i asaj kohe, duke bërë që të ngritet entuziazmi tek shqiptarët kundër regjimit serb. Kushtetuta e asaj kohe kishte ardhur si pasojë shuare së autonomisë ndaj popullit shqiptar të Kosovës. Në 27 vjetorin e saj, politikanët vendor kanë përkujtuar këtë datë, duke ngritur lart rëndësinë dhe rolin që kishin pasur në faktorizimin e çështjes së Kosovës në atë kohë. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Veseli ka përkujtuar këtë ngjarje duke shkruar se deklarata e dykorrikut të vitit 1990 ka shprehur aspiratën popullore për pavarësi. Veseli ka shuar se kjo deklaratë ishte një moment i forcimit të mëtutjeshëm të unitetit kombëtar në Kosovë, rreth vizionit që duhej ndjekur atdheu i NATO vite të kthesave të mëdha. Deklarata e dykorrikut 1990 ka shprehur aspiratën popullore për pavarësi. Kjo deklarat ishte një moment i forcimit të mëtejshëm të unitetit kombëtar në Kosovë, rreth vizionit që duhej ndjekur për adheun ton në ato vite të kthesave të mëdha. Ky ishte vizioni i qartë për një Kosovë të lirë, të pavarur, demokratike, me orientim pro-perëndimor, që u arrit gati dy dekada më vonë fal unitetit të popullit dhe luftës së UÇK-së. Kandidati për kryeministër nga koalicioni PAN, Ramush Haradinaj, përmes një shkrimi ka deklaruar se dykorriku është momenti kur u bë hapi i parë formal drejt pavarësisë së Kosovës. Haradinaj theksoi se ky hap sublimi delegatëve asnjëherë nuk është vlerësuar sa duhet. Për fat të keq, ky hap sublimi tyre asnjëherë nuk u vlerësua sa e si duhet. Këta delegat që pak më vonë miratuan edhe kushtetutën e Kaçanikut, në historinë e Kosovës do të mbeten delegat pavarësisë. Prandaj edhe atyre do t'u njihet statusi i deputetit dhe të gjitha privilegjet që nënkupton ky status. Deklarata e dykorrikut të vitit 1990 duhet të ruhet në kujtesën tonë si ndër të rrallat ngjarje që e bën historinë e Kosovës. Edhe kandidati tjetër për kryeministër nga Lëvizja Vetëvendosje Albin Kurti ka kujtuar këtë datë. Kurti ka thënë se kjo datë është rreguesi i ecës historike, si dhe është një nga pikat kulmore të historisë së lëvizjeve legale dhe ilegale, para dhe pas kësaj date, me kërkesat e pandalura për barazi dhe liri. Akti politik dhe juridik i shpalljes së deklaratës kushtetuese më dy korrik të vitit 1990 nga delegatët e kuvendit të atërshëm të Kosovës ishte shprehje e kërkesave të popullit për liri dhe vetëvendosje politike. Republika e shpallur mendohet si rregullim juridik, politik, shoqëror dhe ekonomik, që do t'u sillte shqiptarve barazi, drejtësi, liri dhe mirëqenie. Data dykorrik e vitit 1990 si shpallje republikës është tregues i ecës historike. Ajo është një nga pikat kulmore të historisë së lëvizjes legale dhe ilegale para dhe pas kësaj date, me kërkesat e pandalura për barazi dhe liri. E kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa tha se ky hap riafirmoi vizionin dhe vendosshmërinë e pathyeshme të popullit për liri, pavarësi dhe demokraci, duke kujtuar Ibrahim Rugovën dhe Adem Jasharin. Ky hap rikonfirmoi vizionin dhe vendosshmërinë e pathyeshme të popullit të Kosovës për liri, pavarësi dhe demokraci, të cilët u realizuan falë leadershipit brillant të presidentit historik Ibrahim Rugova dhe luftës qirimtare të nisur nga komandanti legendar Adem Jashari, urime dykorriku. Kuvendi atëhershëm i Kosovës i kishte 111 delegat dhe momenti shpallës së kushtetutës së Kosovës ishte bërë në rrethim nga policia jugoslave atkëshme, duke bërë që shumë prej delegatëve pas aktit të deklaratës të emigronin në Shqipëri apo edhe në vendet e Evropës përëndimore.
Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka vendosur që nesër të shkojnë në Bruksel për të takuar me të parin e shtetit serb Aleksandar Vučić. Ky takim shënon edhe fillimin e ri të dialogut në nivel presidentësh. Nesër në Bruksel, në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, së bashku me Mogherinin dhe presidentin e Serbisë, do të diskutojmë dhe shkombejmë idetë fillestare për mënyrën se si do të vazhdojmë dialogun në fazën e re dhe objektiva që synojmë të arrim në kuadër të procesit të normalizimit, ka njoftuar presidenti Thaçi në profilin e tij në Facebook. Ky format i dialogut mes presidentësh është kundërshtuar nga LDK-ja dhe Nisma për Kosovën. Sidoqoftë, Thaçi i ka ftuar të gjitha partitë parlamentare të jenë pjesë e dialogut me Serbinë, duke quajtur këtë proces si interes shtetëror. Qytetarët e vendit kanë deklaruar se presin një vonim të formimit të qeverisë së vendit, por kjo vonesë sipas tyre do të shkaktoj dëme të mëdha për Kosovën dhe të ardhmen e saj. Sektorët që sipas tyre prekën nga vonesa e formimit të qeverisë janë sektori i ekonomisë, drejtësisë dhe ngjecja në punësimin e qytetarëve. Qytetarët e vendit nuk presin formimin e shpejtë të qeverisë së ardhshme të Kosovës. Pasi që si pas tyre inatit politike do të shkaktojnë në një vonis të til, e si pas tyre faturën për këtë gjithë do të paguen qytetarët e thjesht të vendit. Për pashk deskun, formimi qeveris do të ketë pengesa dhe pasoj për këtë e shengecin në procesin e liberalizimit të visave dhe ratifikimin e demarkacionit. Këtë i bën penges për shkamu për liberalizim vizave, për demarkacion, për asociacion. Nuk ditë kush po shkinë, kush po dele, qëtojnë dhe probleme, si mua më nërmanë në të shkinë dhe. Edhe për Halil Gashin, pengesa formimit të qeverisë do të sjellë pengesa në zhvillimin e vendit në aspektin ekonomik gjyqësor dhe atë të punësimit. Mundet me sjellë tonat ekonomin, punësimin, drejtsin, tonat ato vinë rëndë. Qeveria do të më formu sa më shpejt. Se shtetit të Kosovës do të sjellë pengesa vonesa formimit të qeverisë tha dhe qytetari tjetër Faton Berisha. Ai shtoi se dëmet do të bëhen në formimin e ushtrisë dhe ratifikimin e demarkacionit. Për shembull, formimin e ushtrisë së demarkacionit. Pastaj ekonomia që është shumë Komisioni Qendror Zgjedhor ditë më parë ka bërë certifikimin e rezultateve dhe shumë shpejt pritet që presidenti i vendit të jap dritën jeshile për mandatarin e parë që ta formojë qeverinë e vendit. Ndërkësh, kandidati për kryeministër nga koalicioni fitues PAN ka bërë të ditur se i ka siguruar votat e nevojshme për të zgjidhur kryeministri i Kosovës. Paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa ka bërë të ditur se është duke ushqyrtuar 65 ankesa pas publikimit të rezultateve përfundimtare të zgjedhjeve të 11 qershorit nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Mul Desku, kryesues i sekretariatit në PZAP, ka thënë se ankesat i kanë paraqitur kandidatët e koalicioneve dhe të subjekteve politike. Koalicioni PDK-AK Nisma 22 ankesa, LDK-AKR Alternativa 19, Lista Serbe 11 ankesa dhe disa subjekte të tjera që janë më të vogla, e që numri i tyre është ka shkuar nga 2 deri në 3 ankesa për subjekte të caktuara, ka thënë Desku. Sipas tij, ankesat kanë të bëjnë kryesisht për shkak të mos përputhjes së rezultateve në formular dhe numërimi i disa votave. Ai ka sqaruar se deri të hënën në orën 14 do të dihen vendimet se çka do të ndodhë dhe si do të veprohet me ankesat e bëra nga subjektet e caktuara. Besoj se do të rinumrohen disa vota. Paneli është duke punuar, duke vlerësuar dhe mbi bazën e asaj se çka do të vendosë, nëse ka gjetje dhe arsye do të merren vendime edhe për rinumrime të votave, ka shpjeguar zyrtari i KQZ-s. Vonesa në formimin e qeverisë të Kosovës po shihet edhe si një pengesë për tërheqjen e investitorëve të huaj. Nga Oda Amerikane e Kosovës thonë se nuk ka qenë vetëm kjo situatë e cila ka ndikuar në tërheqjen e investitorëve, sepse Kosova nuk ka pasur investitor. E vetmja zgjidhje për tërheqjen e investitorëve po shihet formimi i shpejt i institucioneve dhe zbatimi i premtimeve nga partitë politike. Situata politike në vend është duke shtrirë ndikimin e saj në dëm të ekonomisë së vendit dhe tërheqjes së investitorëve.
krahas faktit se Kosova ende poseton një qeveri në detyrë, e cila mund të marrë ende vendime deri në formimin e qeverisë ardhshme. Arjan Zeka, kryetari i Odës Amerikane të Kosovës, cilëson se nuk ka qenë vetëm situata e krijuar kohëve të fundit, ajo që ka ndikuar në tërheqjen e investitorëve të huaj. Pasi që sipas tij Kosova nuk ka pasur as ikje e as ardhje të investitorëve. Ndërsa tani në këtë situatë që gjendet shteti i Kosovës, sipas tij askush nuk do të investojë derisa nuk arrihet stabiliteti në vend. Faktorët politik janë faktorë të rëndësishëm në vendimarrjen e investitorëve serioz, pra për zgjerimin e investimeve të tyre. Realisht nuk ka pasur ikjet investitorëve viteve të fundit për shkak se nuk ka pasur asardje tyre realisht. Ka pasur një interesim tyre për të parë se cilat janë mundësit për të investuar në Kosovë dhe fatkeqësisht pjesa më e madhe e tyre kanë përfunduar në vendet e tjera të rajonit. Po të njëjtin mendim ka edhe Agim Shahini nga Alianca Kosovare e Bizneseve. Shahini thot se institucionet dhe partitë politike duhet të përgjigjen në thirrjet dhe premtimet që kanë bërë dhe të formojnë institucionet sepse sipas tij investitorët nuk bëjnë investime atje ku ka kriza. Shahini shpalos një plan strategjik për tërheqjen e investitorëve të huaj. Është një vit që e dimi që ka pas investime më pak, ka pas mbyllje të biznese më shumë, ka pas ikje të investitorve. Duhet të jenë në nivelin e përgjegjësisë të gjitha partitë politike të cilat me gjithë fushatën kanë thënë se ne do të bëjmë gjithçka, por për vendet e reja të punës, për investimet e huaja, për investimet e cilat i kanë mungu Kosovës vazhdimisht. Ndryshe nga Kosova, vendet e rajonit kanë një ekonomi më të qëndrueshme dhe me më shumë investitor të huaj. Auditori në raport ka kritikuar Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë pasi nuk kishte performancë të mirë financiare. Gjithashtu, sipas këtij raporti, profesorët e universiteteve publike kanë marrë pagën e plotë, edhe pse nuk i kanë mbajtur të gjitha orët e parapara. Detyrimi për të paguar provimet nuk do të duhet të ndodhë, pasi kjo do të duhet të jetë pjesë e punës për të cilët profesorën e marrin pagën bazë. Raporti auditorit për vitin 2016 ka bërë një varg kritikash në mënyrën e financimit dhe menaxhimit të financave nga ana e Ministrisë Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë së Kosovës. Sipas këtij raporti, universitetet publike, të cilat funksionojnë në kuadër të moshtit, nuk e plotësojnë pyetësorin e vetë vlerësimit. Nuk kishin strategji zhvillimore me përjashtim të Universitetit të Gjakovës dhe nuk kishin plane vjetore të punës për vitin 2016, si dhe nuk kishin regjistër të rreziqeve. Gjatë vitit 2016-2017 raste, pozitat menaxhuese përfshirë sekretarin e përgjithshëm, drejtorët e departamenteve, udhëheqës të divizionit dhe pozitat të zyrtarëve të ndryshëm ishin të mbuluara me ushtrues detyre, për raste të caktuara me kozgjatje më shumë se një vit. Kjo dukuri është e shprehur edhe në agjensitë dhe programet e tjera të mashtë. Kjo situatë ka rrjedhur si pasojë e mos përfundimit të proceseve gjyqësore dhe mos profilit së afatit. Si rezultat, funksionimi i strukturave qeverisë nuk ka siguruar gjithmonë llogaridhënie efektive. Po ashtu, koncentrimi i shpenzimeve ishte në pjesën e fundit të vitit, ku 46% e buxhetit total është shpenzuar në tremujorin e fundit të vitit 2016. Në rastet e realizimit të punëve ndërtimore që kanë të bëjnë me ndërtimin e objekteve arsimore, auditori ka thënë se për 7 kontratat e testuara, moshti kishte caktuar menaxhiret e kontratave të cilat kanë përcjellë realizimin e punimeve, mirëpo nuk kishte caktuar edhe organin mbikëqyrës. Profesionali i cili njëkohësisht bën përcjelljen e investimeve kapitale dhe mbikëqyr punët specifike të parapara në kontratë. Sipas këtij raporti thuhet se kjo ministri ka vonuar edhe përfundimin e objekteve që kanë dalur nga vetë ministria. Gjatë ditës së sotme auditori ka dhënë kritika edhe ndaj punës së kuvendit, ku sipas raportit të tij thuhet se mijëra euro të kuvendit nuk dihen se nga kanë shkuar. Shpenzimet për subvencione me vlerë 60.000 euro për kreditimin rural të Kosovës ishin përfshirë në ligjin për buxhetin për vitin 2016, pa u specifikuar qëllimi i ndarjes së këtyre subvencioneve. Ky qëllim nuk ishte specifikuar as me kërkesën për ndarjen shtesë në bazë të rishikimit të buxhetit për vitin 2016. Tjetër parregullsi e kuvendit, sipas auditimit, ishte edhe regjistrimi i pasurisë jo kapitale në regjistrin e pasurisë. Madje kritika nga raporti auditorit u janë dhënë edhe shumë komunave të vendit për kesh menaxhim të buxhetit, neglizhim të punës dhe mos transparencë në gjërat dhe vendimet brenda tyre.
Ministri i punve të jashtme të Kosovës, Enver Hoxhaj, ka takuar kryetarin e komunës së Ulqinit, Nazif Cungu, dhe deputetin e vetëm shqiptar në parlamentin Malazez, Gent Sniman Begu. Si që bënd të ditur Ministria e punve të jashtme, Hoxhaj ka përgëzuar kryetarin Cungu dhe deputetin Iman Begu për kontributin në themelimin e komunës të Tuzit, në të cilën jetojnë shumë banor shqiptar. Edhe pse drejtoria e inspeksionit të komunës të Prishtinës ka kontroluar ditëve të fundit disa nga dyqanet ushqimore të Prishtinës, për qëllim që të sigurohen se ushqimi është kualitativ, përsëri qytetarët janë shprehur mosbesues ndaj produkteve që shiten. Ndërkaq, drejtori i inspeksionit ka treguar për Tribuna Channel rezultatet nga këto kontrole. Drejtoria e inspekcionit komunës së Prishtinës ka inspektuar ditëve të fundit disa nga dyqanet ushqimore të Prishtinës për qëllim që të sigurohen se ushqimi është kualitativ dhe se nuk po ekspozohet temperaturave të larta. Këto kontrole që kanë filluar ditë më parë në dyqanet ushqimore të Prishtinës janë bërë për qëllim që ushqimet jenë kualitative dhe të sigurta për qytetarët. Drejtori i inspeksionit komunës së Prishtinës, Sali Zyba, e shprehu për Tribuna Channel që këto inspektime erdhën si pasojë disa bizneseve që nuk ishin siguruar ambient përshtatshëm për ushqimet. Ai pohon se këto inspektime kanë dhënë rezultat, por ka shprehur shqetësime për disa raste të shitjes së produkteve me afat të skaduar. Disa biznese po ekspozojnë produkte ushqimore, të cilat janë të ndaluar të ekspozohen qoftë në rrezë diellit, qoftë në temperaturë të larta në ambient të hapur. Artikuj jo kualitativ dhe pa afat, Zyba thot që ka hasur më shumë në hapësirën publike dhe disa nga lëndët janë proceduar, dërsa për biznese tjera kanë shqiptuar edhe gjoba. A i pashtu të regon që dhe pas rrëtrejsav që janë bërë bizneseve të ndryshme, kanë hasur në produktet e tila. Që ushqimet në vend nuk janë kualitative dhe paraqesin rrezik të lartë për njerëzit, ne dëshmon edhe një qytetar. Për ushqimet e pashtu në zotit, për është kretë, kretë që ka për edhe në mandatit që e o Kosovarë. Kretë për është. Mirë po, një qytetar mendon që ushqimet kualitative janë vetëm ato që importohen nga vende tjera. Ushqime kualitative për mendimin tem shumë të në roste, vim pe qoshti, dhe më thonë importohen, edhe pse kemi prodhime vendore, por nuk me ndoj që jënë kualitative. Personalisht nuk me ndoj që jënë kualitative. Ndërsa, për një qytetar tjetër, që vje vetëm për pushime në Kosovë, ushqime është i mirë dhe nuk ka hasur në të tila me afat të skaduar. Në jetër i njashtë, kërë vikë të ushqimet, mu i këmë preferume, të që të gjitha, që këmë linë të në vikë të, në gjithë se mua që ka përket ushqime më të mire këtu, se ati këtë të gjithë. Vlenë të theksohet se është bërë apel publik që bizneset kenë kujdes në ushqime dhe artikuj që mbajnë në dyqane, në të kundërtën do merën masat të repta. Sot tregu i automjeteve në fushë Kosovë ishte i mbushur me vetura, lloje dhe vite të ndryshme të prodhimit, e çmime të ndryshme që arrinin në mijëra euro. Por tregtarët ankohen ndaj ligjeve të reja që sipas tyre shkaktojnë konfuzion te blerësit, duke vështirësuar edhe shitjen e veturave. Por krahasuar me numrin e madh të automjeteve të ekspozuara për shitje, tregtarët u ankuan për mungesën e blerësve. E kjo është pasojë ligjit për regjistrimin e veturave, ku sipas tyre, pas shitjes nuk njihet regjistrimi. Tregtari Israf Mazreku, i cili mirret me shitjen e veturave që 25 vite, thotë se ligji i cili u ka ardhur ka sjell edhe probleme të shumta. Kjo për shkak se qytetarët refuzojnë të blejnë vetura. Mazreku thotë, kerri ka regjistrim një vit. Kur ta jap ty kerrin, kerri nuk ka regjistrim. Shumë problem, as di mas, as blen kush kerra se disha. Dogona shtrejt. Zdi, s'koptojnë heç me këtë punë. Kur sa kon heçke? Heç. Kjeri ka registrim një vetë, kur t'ja qështë, kur t'ja ebë një miket ose një dojë, ose një t'i gojnë a kjeri, e s'ka registrim. Qysh ma s'ka registrim, e s'ka pa atë. Do t'me vazhdo registrimin 400 euro, kur s'ta një registrim me vazhdo për shdit. Ndërsa Faton Gashi po ashtu tregtar thot se problemi tyre tash një kohë është bërë ligji për regjistrimin e veturave, ku pas shitjes nuk njihet regjistrimi. Do mund kjo është plaçkitje, vjedhje. Kush e ka shitë këtë ligjë nuk pedi, vesh, u më mërë mene që kjo është plaçkitje. Direkt plaçkitje është. Kurse tregtari Hilmi Bregaj thot se po ju paraqet problem, pasi që nuk dëshiron të blej askush vetura. Po bëngon se hup me argat, argat hup shumë. Se për dokumenta ma mirë, nështë ta ma, po
po bëhe hupe dhe leke dhe. Ashtë, nuk është e mesarë kjo, nuk është e pritë kjo, po orë tash, nashtë kjo i bëjmë. Vlen të theksojmë se importi i veturave të vjetra në Kosovë, të cilat konsiderohen edhe si një prej shkaktareve të ndotjes së ambientit, duket se do t'ju vi fundi. Importi i këtyre veturave paralajmërohet se do të marrë fund 2018. Edhe në këtë verë, Shqipëria do të jetë destinacioni i preferuar për qytetarët e Kosovës. Zëvendësi i policisë së Kosovës Daut Hoxha është shprehur për Tribuna Channel si janë marrë të gjitha masat e nevojshme në kufi për të siguruar kalimin sa më të shpejtë të qytetarëve. Një fluks i madh i qytetarëve të Kosovës janë nisur drejt Bregdetit të Shqipërisë në ditët e para të korrikut. Kjo është konfirmuar edhe nga zëdhënësi i policisë së Kosovës Daut Hoxha, i cili ka thënë për Tribuna Channel se këto ditë të korrikut, fluksi i madh i qytetarëve ka përfshirë vijën kufitore të Shqipërisë. Sipas Hoxhës, policia e Kosovës ka lëshuar një urdhër që të rritet numri i personelit në mënyrë që qytetarët e Kosovës të kenë një qarkullim më të lehtë dhe të ndihen më të sigurt. Gjatë sezonit të verës, domethënë Republikën e Kosovës e karakterizojnë disa aktivitete shtesë duke përfshirë edhe ardhin e bashkëdhetarëve tonë nga vendet perëndimore, ku ata jetojnë dhe punojnë, dhe vrejët një fluks më i madh i qarkullimit të njerëzve dhe të automjeteve në përgjithësi nëpër rrugët e vendit, duke përfshirë edhe pikat e kontrollit kufitar. Më tutje, Hoxha tha se bashkëpunimi me të gjitha policitë kufitore të rajonit është i shkëlqyeshëm, e sidomos me Republikën e Shqipërisë, që së bashku me zyrtarët e shtetit shqiptar do të patrullojnë në vijën kufitore gjatë sezonit të verës. Ne, si që dini, kemi bërë publike edhe dje në një konferencë për media, zyrtarët e policisë Kosovës, respektivisht ata të trafikut, së bashku me zyrtarët e policisë e shtetit shqiptar do të kryejnë patrullimet e përbashkëta gjatë sezonit të verës, në mënyrë që qytetarët tonë, të cilët shkojnë atje për pushime, të jenë më të sigurt, të jenë të ndihen më rahat, dhe pushimet e tyre t'i kalojnë ashtu si që meritojnë. Gjithashtu, Hoxha, duke ju referuar informacioneve nga të gjitha pikat kufitore të Republikës së Kosovës, thot se situata është e qetë. Përveç se në pikën kufitore në Merdar, po bëhen disa punime infrastrukturore dhe ju bën apel qytetarve që për t'ju shmangur pritjeve të gjata në rrugë të përdorin disa alternativa të tjera rrugore si dhe u i bardh apo dhe pikat të tjera kufitore. Policia Kosovës ditë në parë ka shuar edhe një ftes, po mëndaj një informacion, i cili sqaron opinionin lidhur me disa punime infrastrukturore që po bëhen nga një projekt i BEIS në pikën e kontrollit kufitar në Merdar, dhe për të shmangur, domethënë kolona dhe për të shmangur pritjeve, ne apelojmë të gjithë bashkëdhetarët që frekuentojnë atë pikë, këto 2 muaj ose 3 muaj sa do të kryen punimet atje, të përdorin alternativat të tjera, respektivisht të përdorin pika tjera të kalimit kufitar në për vendin tonë, si që janë pika kontrolit për shumë dhejmë i bardhë, apo edhe pika tjera që lidhen Kosovën me Republikën e Shqipërisë apo të Maqedonisë. Ndërkaq, duke ju referuar të dhënave nga mediat e Shqipërisë, gjatë 2 ditëve të vikendit, thuhet se mbi 15.000 qytetarë nga Kosova kanë hyrë në Shqipëri me destinacion Bregdetin për të kaluar pushimet verore. Zëvendës Ministri i Punëve të Brendshme i Qeverisë të Kosovës në largim, Valdet Hoxha, ka bërë të ditur se kundër narracionin dhe propagandës që vjen nga individët, grupet apo organizatat që i paraprin ekstremizmit të dhunshëm dhe radikalizmit fetar, që shpijen në terrorizëm, ka qëllim që t'i bindë madje edhe vet ata persona se janë në rrugë të gabuar. A i thot se institucionet dhe shoqëria janë në rrugë të mirë për të arritur rezultate, por si që thot a i, puna ende nuk ka përfunduar. Në ratë të parë, nuk ka shkuarje të reja të qytetarve tonë në ato luftra. Pastaj ka të kthyer, të cilët janë penduar dhe natyrisht po përballen me drejtësi. Kujtoj që edhe familjet e tyre çdo ditë e më tepër po bashkëpunojnë me mekanizmat e sigurisë, ka shtuar ai. Komuna e Ferizajit as në ditë vikendi nuk është kursyer për të realizuar inspektimet e punimeve që po zhvillohen në rrugën Cen Dugolli dhe në sheshin Adem Jashari. Ata kanë bërë me dije se këto projekte infrastrukturore do të ndihmojnë edhe më tej bizneset dhe qytetarëve që të qarkullojnë më me lehtësi. Krahas këtyre projekteve, zyrtarët komunal kanë premtuar që së shpejti do të finalizohen edhe projekte të tjera infrastrukturore në bashkëpunim me Ministrinë e Infrastrukturës dhe atë të financave.
Zyrtarët e komunës së Ferizajtas në ditë vikendi nuk janë kursyer për t'i ndjekur nga afër punimet që po zhvillohen në rrugën Cendugolli. Kjo rrugë përveç që do të zgjerohet në kuadër të soj parashijit të ketë edhe trotuara për këmbësor dhe ndryqim në gjatësi të 930 metrave, kurse shume e këti projekti e ka vlerën e 450.000 eurove. Kryetari i komunës e Ferizajt Marem Sfarqa deklaroi se kjo rrugë nga 2 kursi do të shëndrohet në 4 kursi për të lehtësuar edhe më tej jetën e qytetarëve të kësaj komune. Sot edhe në ditë vikendi ne bashkë me zyrtarët e drejtorisë infrastrukturës po vizitojmë punimet cilat kanë filluar sot këtu në rregullimin e rrugës Cendugolli, e cila nga një rrugë që ka qenë me 2 kursi tash shëndrohet në rrugë me 4 kursi, e shoqëruar edhe me shtigje për kamësor dhe ndriçime, si dhe me infrastrukturë nëntokësore. Do të asfaltohet me 3 shtresa asfalt, njëra 7 cm, shtresa 2 6 cm dhe shtresa e 3 5 cm. Realisht do të ketë dikon rreth 20 cm trashësi të asfaltit. Kjo do të jetë një rrugë tepër e rëndësishme sepse lidhet edhe me zonën industriale që përshkohet përgjatë rrugës drejtan Islami. Ndërsa drejtori i infrastrukturës Gafuri Lazi foli edhe për sheshin Adem Jashari, i cili është duke u zgjeruar në segmentin e parë, i cili gjendet në afërsi të objektit të komunës së Ferizajt. Projekti i sheshit pritet të përfundohet edhe me 2 segmente të tjera, të cilat do të fillojnë nga gjykata për të vazhduar më pastaj në drejtim të xhamisë dhe kishës. Ky është projekti i sheshit i cili është ndonë në 3 segmente, që të 3 segmentet kushtojnë dikun apër 900.000 euro. Është kontraktu dhe është të upunu, si që përshepni. Për momentin është të upunu në segmentin e parë nga këtu. Komuna e Ferizajt ka premtuar që në koordinim me Ministrinë e Infrastrukturës dhe Ministrinë e Financave, do të finalizohet edhe projekti i segmentit rrugor nga Prelezi i Jenlinëve deri tek fshati i Vjetër, e cila rrugë do të kushtojë rreth 6 milion euro. Në vazhdim ndjekim bllokun e lajmeve ndërkombëtare. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump është zotuar se do ta përkrahë dhe mbrojë lirinë fetare. Ai ka thënë në një tubim të kreshterëve ungjëllor se kërcënimi i terrorizmit është njëri prej kërcënimeve më të rënda dhe të tmerrshme ndaj lirisë fetare sot në botë. Nuk mund të lejojmë shpërndarjen e ekstremizmit dhe terrorizmit në vendin tonë, apo që të gjenë strehim në qytetet dhe brigjet tona, ka thënë Trump. Ai ka theksuar gjithashtu se Amerika dëshiron që të sigurohet se kushdo që kërkon të bashkohet vendit duhet të ndajë vlerat e tyre dhe ka kapacitet që ta dashurojë popullin e tyre. Vulkani Sileri Krater, në Djeng, Platerau, voli lavë të ftohtë, baltë dhe hi, deri në 50 metra në qiell ku shpërtheu. Ka thënë zëdhënësi i Agjencisë për Fatkeqësi Kombëtare të Indonezisë, Stuopo Poreo. Ai ka theksuar se shpërthimi i papritur ndodhi sot rreth orës 11:30 të mëngjesit dhe se në atë moment 17 vizitorë ndodheshin rreth kraterit. Mësohet se 10 persona janë plagosur dhe tani janë duke u trajtuar në spital. Ndërkaq ushtarë dhe oficerë të policisë janë dërguar në vend ngjarje, ndërsa vizitorëve dhe banorëve u shkërkuar të evakuohen nga zona në rast të ndonjë shpërthimi tjetër. Sileri është vulkani më aktiv dhe më i rrezikshëm në mesin e 10 kraterëve në Djeng Plateau. Ushtria turke ka njoftuar se ka vrarë 13 militantë të Partisë Kurde në sulmet ajrore në juglinde të vendit, pasi militantët e saj i kanë vrarë 2 zyrtarë të Partisë Udhëheqëse AKP gjatë fundjavës. Orhan Merxhan, zëvendës kryetari i Partisë së Drejtësisë dhe Zhvillimit në rrethinë e Lice, në provincën Diyarbakir, u qellua me armë para shtëpisë së vet të premte në mbrëmje dhe vdiq nga plagët, ka njoftuar zyrtari i guvernatorit provincial. Ndërsa militantët vran Aydın Ahi, zëvendës kryetarin AKP-s në rrethin Ozalp në provincën Van të Shtunën në mbrëmje, ka njoftuar Matej Kyzyr. Burimet bëjnë të ditur se militantët e rrëmbyen Ahin nga shtëpia e tij në kërcënimin e armës dhe vran afër shtëpisë. Ndërsa ministri i energjisë i Turqisë Berat Albayrak shkroi në Twitter se militantët e Partisë Kurde i kanë vrarë 2 zyrtarë të AKP-s, por kjo parti ende nuk ka komentuar rreth këtyre vrasjeve, megjithëse në të kaluarën ky grup i ka sulmuar zyrtarët e partisë në pushtet. Kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ, por më shumë informacione vizitojni webfaqen gazeta-tribuna.com. Ju faleminderit për vëmendjen, bashkë miropafshim. Thank you.